Kryeministri Edi Rama ka njoftuar se në fillim të vitit ardhshëm në Shqipëri do të mbrinë dozat e para të vaksinave kundër koronavirusit. Në ditën e Krishtlindjes, shefi i qeverisë ka zgjedhur të udhurojë lule mjekëve dhe infermierëve që punojnë në spitalin COVID-1, duke premtuar se ata do të vaksinohen të parët. Po jam shumë i kujdesshëm në fjalët, por jemi shumë afër përmbylljes së një marrëveshje me disa komponentë për vaksinën, kështu që besoj që në fillim të vitit do të kemi edhe dozat e para, dhe dozat e para sigurisht janë për ju, edhe do hidhet me short dhe bëj përpara në jada për të bësh titan. Kryeministri ka shpjeguar se negociatat për vaksinat janë vështira, por qeveria shqiptare po bën çdo përpjekje për të siguruar dozat e nevojshme. Pavarësisht marrëveshjes me kompanitë, me Pfizer, jemi shumë afër dhe me AstraZeneca, që besojmë do aprovohet brenda vitit, tani brenda këtij viti, vaksina e Oxfordit. Edhe më modernën jemi në diskutim, dhe pastaj duhet që të merren vesh shteti me shtetet e tjera. Se u fol këtu për Maqedoninë e Veriut për shkakun, po ato janë 100 doza që Bullgaria ka deklaruar që do t'jap, por Maqedoninë e Veriut njësoj si për ne. Derisa vaksinat mbrin në vendin tonë, qeveria po përgatit ambientet ku do të kryhet vaksinimi. Kemi filluar të adaptojmë një projekt tek stadiumi Air Albania për vendosur gjithë ekipet që do bëjë vaksinimin, se siç kemi dëgjuar dhe nga të tjerë dhe siç na kanë sugjeruar në mjedis të hapur, është shumë më mirë për të pasur edhe rradha të kontrolluara. Ndërka i shefi qeverisë ka lajmëruar se së shpejti spitali infektiv do të shëmbet për të ndërtuar nga fillimi, pasi janë siguruar fondet.